Mos harroni çadrën, surprizat e motit për ditën e sotme. Do të vijojë ndikimi masave ajrore të ngrohta dhe të lagështa në territorin shqiptar, duke sjell motë të kthjellët dhe temperatura të larta gjatë orëve të paradites, por orët e pasdites do të sjellin grumbullim të vranësirave, duke gjeneruar rebesha faqkurtrashiu në pjesën më të madhe të vendit, transmeton Shikopik News. E këto më të dukshme në qarqet Elbasan, Berat dhe Gjirokastër, ku edhe pritën mini stuhi breshëri. Parashikohet që orët e vona të mbrëmjes të sjellin sërish për mirësim të dukshëm të kushteve atmosferike në mbar vendin. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje në vlerat minimale, por rritën lehtë në mesditë, duke u luhatur në vlerat ditore nga 10 gradë Celsius deri në 31 gradë Celsius. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.